Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Në dersat e fundit kemi sqaruar vlerën e madhe që ka duaja për muslimanët. Po me lut Allahun që Allah muslimanëve më dhon mirësi, mëshirë, më i fal e kështu me radhë. Edhe kemi treguar se çfarë shpërblime të mëdha rezultojnë prej kësaj çështje, pra prej lutjes për muslimanët, do të mirësi gjithëpërfshise edhe të një pasnjëshme. Dhe nëse duaja dhe lutja kërkohet prej muslimanit, pra që të lutet për muslimanët në përgjithësi, atëherë padyshim që kjo çështje konfirmohet edhe kërkohet prej tij në mënyrë më të veçantë që më lut për të afërmit e tij. Nga se të afërmit e tij janë njerëz që më shumë të meritojnë që ti të sillesh mirë ndaj tyre, ose t'ju dhurosh mirësi, ti je bamirës ndaj tyre kështu më radh. Pra ata kanë hak dhe kanë drejt më shumë. E sidomos për të afërmë janë dy prindërit tonë, pra baba dhe nana. Siç e dimë në hadithin që e transmetojnë Buhariu Muslimi për Abu Hurairës, thotë jaa rajulun fa qala ya Rasulullah man ahaqqu an-nasi bi husni sahabati. Një njeriu erdhi te pejgamberi dhe tha: "O i dërguar i Allahut, kush është njeriu më parsor që unë mos sill më së miri me to, po më shoqëru në mënyrën më të mirë?" Qala ummuk, ka thonë nana jote. Thumma qala man, qala ummuk. Pastaj pra ka thonë kush pasojnë, ka thonë nana jote. Thumma qala man, qala ummuk. Pastaj ka pyetur për herën e tretë. Pas kësaj na kush, ka thonë prapë nana jote. Pra më tregu se sa e konfirmuar ose sa e madhe është çështja e respektimit dhe sjelljes së mirë ndaj anës. Thumma man qala thumma abuk. Pastaj ka thon kush, pasaj ka thon baba jot. Kurse muslimi është thon thumma adnak. Pastaj ata që janë më afër teje, pastaj tjerë që janë më afër tyre kështu më radh. Edhe Tirmidhiu transmeton ngjashëm me këto, po ashtu edhe Buhariu në librin e tij Al-Adab al-Mufrad prej Baz ibn Hakimit, i cili transmeton prej babës tij ai pe gjyshit tij. Atë kultu ja Rasulullah men abarru. E ka pyet, ka thënë i dërguari i Allahut, kush është njeriu që e meriton më shumë të respektin ndaj tij? Qala ummak, qala men abarru, do të respektojun. Qala ummak, po nanën tonë. Kultu men e berru, pasaj pasajna kon me kush e meriton pra respektin, kon me respektu, kale ummek, pa ka dhonë nanaj. Kultu men e berru, pasajna kush është pra që do të respektoj e sile mirë dhe ti, kale ummek, pra për herën tretë, për nësa më ka thonë nanaj. Kultu men e berru, kale e bak, pasajna ka thonë babën tënë. Thumë el akrabe fel akrabe, pasaj ata që janë më afër teje, pasaj tjerë që vinë pas tyre kështu më radh. E padyshim që sjellja ose respekti më i madh ndaj nanës, ndaj prindërve, ndaj babës dhe nanës është lutja për ta. Allah subhanahu wa taala këto përmend surën Isra. Thot: "Wa qalla rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana." Zoti yt ka gjyku edhe ka pru vendim që mos ta adhuroni askën tjetër përveç tij, edhe mos sill mirë ndaj prindërve. Imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīma. Thot nëse njërin prej tyre ose dyt i zën plishnia nën kujdesin ton, atëherë thot mos ju fal atyre fjalë, mos i kundërshto pra me fjalë. Mos i fal fjalë, do thon bile edhe uff, as mos i çorto, as mos i kundërshto. Mirë po thot drejtoja atyre me fjalë plot respekt. Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahmati wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sot edhe shtrije krahën e përuljes ndaj tyre prej mëshirës. Edhe thuaj o Zoti, mëshiroj ata ashtu siç u kujdesën për mua kur isha i vogël. Pra këtu Allahu subhanahu wa taala këtë ajet po na urdhon që me gjitha llojet e bamirësisë e respektit pra në raport me prindërit tonë. Pra qofta e bamirësi me fjalë apo me vepra. E këtë arsye krejt sajna është që do thot prindërit tanë kanë qenë shkak që ne sot ekzistojmë. Prandaj aty ne i takon dashuria,
ju takojnë drejta, ju takojnë bamirësia, edhe ju takon që me qenë sa më afër me ta. Këtë këto do të kërkojnë me domos, po kërkojnë me domos që haku ose detyra, obligimi i prindve ndaj nesh është shumë i madh. Po këtë kërkojnë me domos që ne duhet pra në mënyrë obligative t'ju dhajmë aty në përparësi para gjithë tjerë. Prandaj Allahu subhanahu wa taala këtu po e veçon për krejt kësajna që mu lut për prindit tanë, dhe mu lut që Allahu më mëshiru, qoftë ata gjallë apo qoftë që kanë vdek. Këtë jo si shpërblim apo shpagim për bamirësinë që kanë bërë ata ndaj nesh, por që kur kemi qenë të vegjël, janë kujdes, na kanë rrit e kështu me radhë. Mirë po lutja ndaj prindërve që Allahu më mëshiru është e veçantë nëse ata janë musliman. Nëse janë mushrikë, pra janë prej idhujtarëve, atëherë nuk do të me lutë Allahun që më mëshiru dhe më fal. Ibn Abbas radiallahu anhuma kur e komenton fjalën e Allahut, pra që e lexuam më lart, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, o Zoti fali ata, ashtu siç u kujdesën për mua kur isha i vogël. Thot fa nasakhatha al-ayatu allati fi bara'a. Këtë ajet e ka shfuqizu ajeti që ka në surën Tobe, pra është ajeti në 13. Po Allah thot ma kana li nabiyyi wal ladhina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jinn. Thot nuk i takon të dërguarit, pejgamberët, as besimtarëve që të kërkojnë falje për mushrikët, për idhujtarët, edhe nëse ata janë pitafër me tyne. Por pasi që është bërë e qartë të tyne se ata janë për banorëve zjarrit. Po ashtu Muslimi transmeton e sahih noti prej Buhariut radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ista'dhantu rabbi an astaghfira li ummi fa lam ya'dhan li wasta'dhantuhu an azura qabraha fa adhina li. Sa të kam kërkuar leje prej Zotit tim që me kërku falje për nënën time. Pra më dhon leje që unë me kërku falje për nënën time. Fa lam ya'dhan li, sa Allah nuk më dha leje. Pasaj thot kërkova leje prej tij që me vizitu varrin e saj edhe ai më lejoi. Mirë po, nuk ka të keqe, madje është punëve të mira që pra nëse janë gjallë, më lut për ta që Allahu më udhëzu. Dhe që Allahu më dhon sukses me pranu të vërtetën. Po më udhëzu edhe më dhon sukses që ata me pranu të vërtetën, pra Islamin. Siç ka në sahih prej Buhariut radhiyallahu anhu, i cili për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë Allahu mehdi dawsan wa'ti bihim, o Allahu zaje fisin daws. Edhe silme ata, pra si muhajgjerë në Medinë. E Muslimi transmeton në sahihun e tij prej Zeid ibn Abdurrahmanit, i cili thotë se më ka treguar Buhariu radhiyallahu anhu, i cili ka thënë kuntu ad'u ummi ila al-islam wa hiya mushrika. Sot vazhdimisht e thërrja nënën time në islam, pra i kumbo davet. Ka qenë thot i dhujtare. Fa da'awtuha yawman fa asma'atni fi rasulillahi ma akra. Po të një ditë i bana davet për thirrën në islam edhe foli fjalë shumë trana për pejgamberin sa. Thot sa që do të për mua kjo është një gjë shumë e papranueshme ose e urrejta shumë. Fa ataitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ana abki. قلت يا رسول الله إني كنت أدعو أمي إلى الإسلام فتأبى علي فدعوتها اليوم فأسمعتني فيك ما أكره فادعو الله أن يهدي أم أبي هريرة. Pas kësaj shkova te pejgamberi sa duke shajt. E thashoj dërguar Allah unë vazhdimisht po i bëj davet nënës time. Mirë po sa thot kur i fola për islam edhe thirrja në islam, thot ajo foli fjalë për ty që do thot fjalë shumë të rryra ose të papëlqyeshme. Do thot që nuk më pëlqyn. Thot prandaj lutë Allahun që më uzu nënën e Buhariut. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu mahdi umma Abi Huraira. Atë pejgamberi ka thënë Allah e ka lutur Allah. Uzoja nënën e Buhariut. Fa kharajtu mustabshiran bi du'ai nabiyillah sallallahu alaihi wasallam. Thot edhe kam dalë prej pejgamberit duke qenë i gëzuar. Duke e përgëzu vetën time që pejgamberi po lutet për nënën time, do të thonë duaja pejgamberi nuk refuzohet. Thot fa lamma ji'tu fa sirtu ila al-babi fa idha huwa mujafin. Thot kur erdha te shtëpia edhe u afrova derisa poshtë ishte e hapur.
Fesemiat ummi khashfa qadamayya. Thotë nana ime I dëgjoi ecin pra zhurmët e këmbëve të mia. Faqalet makanaka ya Abu Huraira wa sami'tu khadat al-ma. Thotë më tha mos u afro. Thotë dëgjova që dëgjova atë zhurmën e ujit. Qale fa iktasalat, thotë ajo u la, po u pastru. Wa labisat dir'aha wa ajilat an khimari. Thotë edhe veshe atë robën në trup, thotë edhe shpejtoj me vendosë dhe shamit. Fa fatahat al-bab thumma qala, thotë edhe hapi derën dhe tha ya Abu Huraira ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sa Abu Huraira dëshmoi se nuk ka të adhuruar meritor për Allah dhe Muhamedi është I dërguar, robi I Tij dhe dërguar I Tij. Qala fa raja'tu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa ataytuhu wa ana abki min al-farah. Qala qultu ya Rasulullah abshir qad istajaba Allahu da'wataka wa hada Abi Huraira. Sa do ktheva te pejgamberi sa son duke shajt për gëzimet. Tha shoj dërguar Allahut mysh dhe se Allah ju ka përgjigj lutjes tane dhe ka udhëzuar anën time. فحمد الله وأثنى عليه وقال خيرا. Pastaj thotë falënderoj Allahun e bani hamd e lavdëroj Allahun e tha koft hajr. قال قلت يا رسول الله ادعو الله أن يحببني أنا وأمي إلى عباده المؤمنين ويحببهم إلينا. Kanoj dërguar Allah lutë Allahun prapë që nënën time dhe mua më bë dashur për besimtarët. Edhe ata besimtarët më bë dashur në zemrat tona. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma habbib ubaydaka hada yani Abu Hurairah wa ummuhu ila ibadika almu'min. Ata bëjnë sa kalu prapë. Kanë Allah këtë robën ton bëre dashur, edhe nënën time bëre dashur për robërit tu besimtar. Kama khuliqa mu'minun yasma'u bi wa la yarani illa ahabbani. Prandaj thotë çdo musliman që është kriju pasoj lutjet pejgamberit sa më ka dëgju për mua, nëse nuk ka po, thotë më ka dashur shumë. Prandaj kjo është një prej argumenteve që ata të cilët e urrejnë e vorrejnë ose e ofendojnë ose e shajnë kështu më radh folin për nderin e tij, do ata kanë probleme me imanin e tyre. Pra në këtë ngjarje madhështore po shohim se ka argument që lejohet më lut për prindërit tanë nëse janë idhujtarë, jo besimtarë që Allahu më udhëzu. A për shumë se sa rëndësishme është kjo çështje. Pa çfarë dobi të madhe ka. Pa që Allahu mundet edhe I përgjigjet lutjet tona nëse ne lutemi sinqerisht, edhe Allah ka dërë që ata më udhëzu. Prandaj për këtë hadithi po e shohim që duhet me bëjmë bashkë mes dy gjërave, pra edhe mes davetit edhe lutjes. Jo vetëm u mjaftu me lutje. Mirë po edhe me I thirrë në Islam. Çka ka vepruar Abu Huraira me nanën e tij? Pra ai vazhdimisht e ka ftuar në Islam, vazhdimisht I ka bërë davet. Edhe vazhdimisht e ka lutur Allahun që me udhëzu, edhe me dha sukses. Madje do thotë po se si ka shkuar te pejgamberi sa me ka kërkuar edhe prej tij që me lut. Pa që Allah me udhëzu nanën. Pastaj pasi që udhëzu do thotë nëna e tij, Abu Huraira ka vazhduar më lut për të që Allah më mëshirua dhe më fal. Këto transmeton Buhariu në librin e tij Al-Adab al-Mufrad. Për Abu Murrës I cili ka qenë sklavi I Umuhanit, që është vajza e Abu Talibit. Ai thot enhu rakiba ma Abi Huraira ila ardihi bil aqiq. Thot një ditë ka qenë bashkë me Abu Hurairën, po mbi kafshën e tij edhe kanë shkuar te toka që ka pas në atë luginën e Aqiq që është afër Medinës. Fa idha dakhala ardahu saha bi a'la sawtihi alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya ummata. Thot kur ka hi te arati ose te toka ti pra afër shtëpisë tina, thot ka vërtit me zë të lartë. E ka thonë paqja, mëshira dhe bereqeti Allah të qoftë mbi ty nëna ime. Taqulu alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pastaj edhe ka kthy selamin. Yaqul rahimakallahu kama rabbaytani saghira. Allah të mëshiroft ashtu qysh më ke rrit edhe më ke je kujdes për mua kur kam qenë I vogël. Fa taqulu ya bunayya wa anta jazakallahu khairan wa radiya anka kama barartani kabir. Ka thonë edhe ty o biri me Allah të shpërbleft
me të mira, edhe qoftë i kënaqur me ty ashtu qysh po më respekton ti pasi që e rrit, po e bë burrë dhe e rrit i madh. Po ashtu Muhammed ibn Sirini, pra Buhariu transmeton këto për Muhammed ibn Sirini, i cili thot kunna inde Abi Hurajra ta lejleten. Thot një natë ishëm te Abu Hurajra, fa qala edhe tha Allahumma ighfir li Abi Hurajra wa li ummi wa liman istaghfara lahuma. Thot no Allah falë Abu Hurajra në nanën e tij. Edhe çdo kon i cili kërkon falje për të. Qala Muhammed ibn Sirini, atëherë Muhammed ibn Sirini ka thonë fa nahnu nastaghfiru lahuma hatta nadkhula fi da'wati Abu Hurajra. Prandaj thot ne duhet të lutemi që Allah mi falë ata dy, njëshë na përfshi lutja e Abu Hurajrës. Pastaj lutja që e bën fëmia për prindërit e tij, atyre ju bën dobi edhe pas vdekjes, padyshim. Pra nëse pasi të vdesin lutet për ta, atëherë kjo dua ju bën dobi shumë prindërve. Nga se siç e dim, veprat e vdekurit ndërpriten. Që shka në Sahih në Muslimit prapë Abu Hurajrës radhiyallahu anhu, i cili thotë, e tregon se pejgamberi sa ka thonë idha matal insan in qata amaluhu illa min thalath. Kur vdes njeriu ndërpriten gjitha veprat e tij, përveç 3. Sadaqatin jari, nëse ka lënë lëmosh në sadaka rrjedhëse. Pra një vepër e cila njerëz vazhdojnë me përfitu prej saj edhe këtij vazhdojnë pra i rrjedhin shpërblimet. Au ilmin yuntafa'u bihi, ose ka lënë dije prej cilës përfitojnë njerëz. Au waladin salihin yad'u lahu, ose ka lënë fëmijë të mirë, devotshëm, besimtar të mirë i cili lutet për ta. Bashkë Buhariu transmeton në Adabul Mufrad me zinxhir të mirë për Abu Hurajrës radhiyallahu anhu, i cili tregon dhe thotë turfa'u lil mayyit ba'da mautihi darajatuhu. Të vdekurit pasi që të vdes ndodh që nganjëherë më ngrit shkallën në xhenet. Fa yaqulu ay rabbi ayu shay'in hadi. Atëra e vet Allahun thotë, o Zoti im, prej ka po vin këto. Pse po ngritna në shkallën në xhenet? Fa yuqalu waladuka istaghfara lak. Fëmia jot sa po kërkoj falje për ty. Po sa më shumë që ne kërkojmë falje për prindërit tonë, po mbasi që kanë vdek, atyre ju ngritën shkallën në xhenet. E pra kështu po e kuptojmë që lutja për prindërit tanë, pra që Allah më mëshiru, Allah më fal, kjo llogaritet si birr, pra llogaritet si mirësjellje, respekt ndaj tyre, pa mirësi. Edhe si hak apo e drejtë e tyre ndaj nesh. Prandaj sa është atë çdo musliman, çdo fëmijë do të më kushtojë rëndësi të madhe kësaj çështje. Nga se kundërta e kësaj, pra nuk ka mëkat më të madh se sa njeriu, pra fëmia mi sha ose me ofendu prindërit e tij. Kjo është me mëkate e gjërat mëja. Pra ose me fillimisht mi sha ata me ofendu vet, ose më bosh shkaktar si tjerë me ofendu edhe mi sha ata. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë në hadithin që e transmeton Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, inna min akbar al-kaba'iri an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Pra hadithi është në dy sahihet. Ka mëkati më i madh është, ose për mëkate më të mëdha është kur njeriu i mallkon dy prindërit e tij. Kila ya Rasulullah wa kayfa yal'anu ar-rajulu walidayhi. Atëherë kanë pyet sahabët, çu shka mos i që njeriu mi mallku prindërit e tij. Pra është e pakashme kjo, ose e papranueshme. Në njeri i mençëm me bë këtë vepër. Qala yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fa yasubbu abahu. Thotë është atëherë kur njeriu e shon babën e tjetrit, e ofendon edhe ai kthehet, ai ja fyn ose ja shon, ofendon babën e tij. Wa yasubbu ummuhu fa yasubbu ummuhu. Ose thotë e shon, e ofendon nanën e tjetrit, e thotë ai kthehet edhe e shon ose ofendon nanën e tij. Po ashtu në Adabul Mufrad për Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu transmetohet se ka thonë min al-kaba'iri 'inda Allah an yastasibba ar-rajulu li walidihi. Fi gjunat mëdha te Allah është që njeriu më bosh shkaktar që tjerët po me asha ose me ofendu prindin e tij. Në Sahih Muslim ka për Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, i cili thotë se pejgamberi sa ka thonë la'ana Allahu man la'ana walidayhi. Allah ka mallku ose Allah mallkoft atë person i cili mallkon prindërit e tij. Po padyshim që kjo do thotë shari ose fyri ose mallkimi i prindërve ose më bosh shkaktar që tjerë mi shallë, mi mallku ose mi fyj ata, kjo gjithmonë vjen si rezultat i një shpirti i cili është shumë i ulët, ose do thonë i cili dikush i cili ka morale të
prishura, do morale shumë tulta kështu më radh. Prandaj ne në fund e lutim Allahun subhanahu taala që më na rujt, më na shpëtu, edhe lutim Allahun subhanahu taala që më na fal neve, mi fal prindërit tan, edhe gjithë muslimanët, edhe muslimanët vërtet Allah subhanahu taala është falës. Edhe më shirplot. Inshallah ndersin ashëm do të flasim që prej duave që preferohet që muslimani më bëj është më lut për udhëheqësit e tij, për pushtetar, pa që Allah subhanahu taala më dhon sukses. Allah subhanahu taala më udhëzoi kështu më. Allah dhe më mirë, Allahu alem, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa